Mirë se vini në podcastin Pasazhe Poetike. Sot në ditën e tokës do të lexoj një poezi e cila I kushtohet natyrës. Poezia titullohet Dëgjo me vëmendje. Dëgjo me vëmendje se si drurët flasin. Secili prej tyre ka një histori për të treguar. Dëgjo një porua të vogël tek rrjedh. Veç duhet I shndrosh I heshtur busti. Ndje puhizën e ajrit, përzier me erën e tokës, të gjetheve, dhe kupto se vetëm duke lëvizur do ta ndjesh freskinë e saj. Ndiq fluturime të shkurtra të zogjve, shih kërpullat, lulet e vockla çelur me zgurve mbuluar me myshk, për të kuptuar se të gjitha gjallojnë së bashku. Gjithçka rreth teje është një etër, dhe ti ke aq shumë nevojë të përkasash natyrës.